Sot po diskutojmë si të ulim çmimin e naftës. Ka edhe një mundësi tjetër për naftën. Duhet të konsumojmë më pak. Mos marrim makinën për të bler cigare apo për të bler bukë cepi rrugës, po të ecim me këmbë. Kështu ndodh kur rriten çmimet, duke qenë se ky është një produkt që tregtohet në treg nga privatët. Dhe shteti nuk ka ç'a bën. Sepse po e hoqë taksën nga nafta, do ta vendosi do ta paguani ke DPSHTR apo jo, sepse ajo është taksë e karbonit. Çfarë ka nafta brenda, ka taksën ka kurtën? Po, po patjetër, është taksë e karbonit, është taksë e qarkullimit, të cilat do të paguhen, sepse janë taksa që aplikon gjithë Europa. Tani, nëse këtu bëhet fjalë që ta heqim dhe ta vëmë atje tek patentat apo të jetë në çmimin e naftës, që bën më sens, sepse kushdo që blen naftë do të thotë që i jep një automjeti. Unë nuk e di që shkojnë të blejnë naftë me bidona për ta bërë për përdorime tjera.